I dërguar i Allahut, sallallahu alaihi wasallam, një hadith tjetër, prezentohet me një person i cili erdhi të ankohej tek pejgamberi sa për gjakun dhe për fare fisnin e tij. Tha u dërguari i Zotit, tha, kam ca njerëz të afërm që mundohem t'i respektoj, t'i nderoj, ju bëj mirë, ju shërbej, ata flasin keq për mua, ata më shajnë, nuk më ndihmojnë, më injorojnë. Pejgamberi alaihis salam tha, nëse është kështu siç thua ti, tha, faktikisht ata tha po ja bëjnë gropën vetes për nxerr xhenemit. Po ti duro.